një mdi mas keqi dhe thët me I shpi kret. Jo, po ka shumë shtepi, për I marë një asi për detaje. Dhe shkova një shtepi, një marë se kësha marë dëshpi në gjysë. Shkova të nesit për marë apet. Se ke shumë shka me thonë. Ato ishë njona, ishë vjera, njusja, djali dhe vajza. Dhe burë I shullet, burë vetë. E burën, e këshin shpëtuat burën, të shkretin. Ishi ike, e kanë mësu, gruja ti e ka mësu. Dhe thot. Edhe, më së flasë të shmë atjerë përse... Shën përdhunuar gruan? Po. Dhe burë I kështë qenë aty? Po, jo, a ishi shfrejat, ishi dole shfrej, ishi ikë për I shtipis, ishi shfrej. A burë ishte fshehur? Po, fshej. Dhe kështë lënë gruan aty po, me... Po, edhe aty I kam pru dhe 2-3 femën atjera. Kështu që këj burë... E tregoj gruaja histori? Po, po. Foli? Edhe, po, foli edhe gruja tha, Kjo u që tha, afrim tha, kjo është asi, më së badoj se kishë buat punë. Si tha? Kjo është asi, ta shënë më së shprejnë ata mënë se... Pa buri? Po dhe, tha je, kjo është asi, më së badoj se kishë buat. Tha shë qysh mërë thasë djetur, tha shti. Po, që se bolë mërë... Qa burash? Që se bolë mërë, tha shë kalorë, si së këndë në bëllë, tha shë minë zirë ata gonë, ti mi vra... Ta ishte pëse Ndërkoj, i shku 50 metra, i shfshejnë në therra, në drejsh I biri. Dhe tha për gruan që po të mos donë dhe kjo, tha, ata nuk e përdhunonin. Ta shaja, e shkaj ta shpëtoj qikën. Shpëtoj vajzën? Vajzën e shpëtoj, se morën vajzën. Kjo, hini vete, e shpëtoj vajzën. Që, s'ka, nuk ka, po, po. Edhe, e aty të më thaj përgjegjën, mo. Së paka këti përgjegjën. O, oh, sot, qatë meri, qatë meri, qatë tu. Edhe kështu më rrath. Ka shumë rrath se ditohet forta tjera, ka që me minë shpi, që ka herë, me ndesh që dhe letra borë se përndë kënë gjyrë në stililofsit. Dhe letra borë se ka përndu në gjyrë në stililofsit. Qasi krimet shëmtume, qasi poshtërsinja, qasi egrësinja, qasi njës shpilave të Karpatëve që kanë bëksi. Ky gjyrë në sitë në ka vazhdu prej Kongresit Berlinit. Dhe djetë nëjë. Po, për fatë kesh në e popullë që I kujtesin e kem defekt genetik, a rejsin e kem shumë shkurt, nuk e këthejmë kokën mas. Gjithmonë këta politikanë të thonë me se këthej kokën mas, jo mërdush me këthej kokën me pasha ka ndullë, jo pa të arin gjallat ko. Po, gjithta nuk e kanë pas nasë si janë të shpit vronë, e në ashesin moral politik. E sot thirën për advetarë, e catu në shtetin e bonë, copë e grime bonë. Copë e grime kanë bo. E shkatrun me ekonomi, marë si me me kretë. Marë unë dhe është ku të shkatruat arsimi. Sot pjesën dërmu si ki aty që analfabet total për në qeveri. Që ti shkruaj sa duash, ata nuk të ledzojnë, se ata nuk din të ledzojnë. Ledzojnë.